Robby, Dakim Mehmeti, Lezoj, Anila Hoxha. Angjëllushja ime, i thoja, trupin më brej në varët e egra, pasaj ngrija këmishën që ta shetë njollën e zezë, e cila dita ditës shqirohej mbi kraharor, në vend që ti zgjate duart dhe të levaton të varët nga cilat pikon të gjakin nxirë, e jo më stërpik të lëkurën në pështym të lëndysheje. Me kraharor të zbuluar gjunzohej pranë kokës sime, në shonte flokë të gjata bjonde dhe më mbulon të fëtyrën, si trimresh të cilin asgjë nuk mund të tremte, triumfalisht të pranon të sa të varë ishin pasoj e kafshimeve të saja, dhe se ka vendosur të më hargjoj të tërin. Varë, vembjen, dhe nëzetsi në djelit shkretinor do t'i përbaloja më letë, si kur të më qliront nga jo qeliku më mban të mbyllur, të ku frikuar se do t'a braktisja dhe do të shkoja mbe në një tjetër. Angjëllushja ime, e bindja, duke shtrirë duar drejt saj, mos ndërto burgje, që në të të mbyllësh, më qliron nga këto pranga dhe të përbetohem si gjithmonë do t'jemi yti. Syri pët nuk i bënte, as më shiren për të afër të quante. Të shironte të më shihte në këthetrat e përmalimit, kënaqësi të veçanë që i jepte bindja se më posedonte. Si fëmi i vogël gëzohej kur e levatoja. Aq më shumë kur i përbetohesha se jam i gatshëm t'ia jap shpirtin tim, pronë e vetme që posedoja, që të bënte me të çka të donte. Kur nuk më zuri besë, përvazhdoj të më mbyll në burgjet e veta, ku i përlotur prisja më gëtire në mëngjesit. Ditë me rralë me linte vetëm të përpëllitem në qelin e ngusht. Nuk e dija se ku shkonte. Zëri nuk ja dëgjoja ditë të tëra dhe asien e saj se kisha pranë që të mashuan të malin. Kthehej e papar e lejmëruar, si fajdëgji, e cila adinte se thesari në vend të sigur të kishte investuar, dhe kur të doj, mund të vinte të merë të fajde. Dhe ashtu ndodhë, më përvelon të mali, që sa më shpejt këthehet, deri në thelësit më të mëdhat të dhembjes, i gëzosha siluetës të saj kur paraqitej në larkësi të shkretëtirës. Shikoja si ecë të nëzitueshëm drejt meje, si afrohej shtatë lartë dhe e bukur, si djelit cilën nuk e di kur është më madhështor, kur lind, apo kur përëndon. Erda, thoshte krenare, nxirrte të qelësat, hapte derën e qelis ku më mban të mbyllur, dhe më lejonte të përqafoja derisa të ngihesha. Në të vërtet, mundohesha të ngihem me bukurinë e saj, për gjithmonë betesha i pangopur. Ajo, bëndë të njëtën gjë, kafshon të krarorin tim, gëltis të copat të tëra mishi dhe qeshe nga lëjushën, klipja, mirë po jo nga dhembja, por nga kënaqësia që ndjenja. Të dhëm, më pyeste, por unë asgjë nuk thoja. Nuk doja atë kënaqësi të lëndoja me zbërzitire në fjallëve. Në gjëllushja ime, pëshpëriti, se më mbahën të robëruar. Se nuk më lejon të shëroj varë, për koj laqë që trupit mos më kalbe dhe shpirtit mos më brejnë therat e përmallimit. Heshte. Më shikon të e mënduar, gullë sytë në varët që më mbulonin trupin dhe, në qasin ku prisja që më shiren të pranoj për motër të vetën, zgurdullon të sytë, të shon të një jo të trishtueshme, dhe shtrirën për mua më ngulfasti me puthje. Akuzën dhe dënimin vetin në shkrove, në qasin kur kuptova se nuk jemi suar vetëm njërës si takosh, dhe se vetëm imi nuk pranon të jesh. Triumfalisht ma kumton të dënimin e njohur, që të më posedon të me letë, e lidhë të duart pas shpime. Pastaj më këthejnë të në qeline erë dhe sërish largohej në drejtim të pa njohur. Do të vdes, do të hargjohem dhe nuk do të mbetet as gjë e imja që ta puthësh dhe ta ladhatosh, thirrja pasaj derisa zhdukej në largësi të shkretirës.
komplot. Po duaj triluar ndonjë komplot sekret, që ti dëshmoja se doja deri në skëterën e dhembjes. Por kurse si, nuk mund t'i lejoj që varret edhe më tutje në vend që me i lashërues të mi gërvishte me thojnë të mpret. Asaj ditët, kur para se të më braktis, deshi me ngulfati me gjin të mpret, pruna vendimin e prerë që ti hakmerem. Ja, kafshom sa të duash, ngihu me mishë të ngroht gruaj e që të kaloja i urije për hershme. Më thoshte me krenari dhe me vërsulej që të ma cëpton të trupin. Unë betesh asërish i pangirë. Pront vetë me kisha malëngjimin dhe helmin, sepse kur nuk më lejoj, të ledatoja pa ungutur. As flokët nuk i largojnë nga fëtyra, që t'ja shoh faqen e djathtë. Pa fije më shire, më thithi tërë ngrohtësinë e trupit, nga poret e lëkurës këlltitja të pak ëmbëlsi që kishte mbetur në qenien time, duke lënë të paharxhuar vetëm një shije të hitë. Ditën ku pa më shirëshëm, mi gërvishti varret me thonjë të mprejt dhe mi coptoj buzët me kafshime shtazarake. Vendosa që komplotin e para përgatitur të realizoj dirë në fund dhe datënoj për gjitha të bama që më shkaktonin dhembje. Indërtova shtrat në ëndrat me dëshirë që përgjithmon të përzë nga përditshmëria ime. Por, ajo ishte shkathë të thuese vëllak ishte djallin qëllimin ti me ledzoj. Më praktisi, dhe disa dit nuk erdhi të më hapte derën që të shuaj etjen dhe t'ja ledhatoja lëkurën e bardhë, pareshtur, biqeli, fluturoni, shqiponja. Prisnin që të jepja shpirt dhe të shndërohe në stërvinën e tyre. Nuk doja të dërëzohem, prandaj dit me rallë bërtisja pas kalimtarve që me varganët kaloni në përkëshkretirë. Por era nuk më bëja late dhe thirjen time qonte në drejtim të kundër. I lutja të më nxirrni nga ajo qeli e ngushtë, që të mundem më këtiret e bardha t'i presi lirë, edhe që ta mallkoja fatushën, pse më linte vetë mua atëherë ku më shumë e dëshiroja, si dhe për të gjitha të këqija tjera që më bëri. Më në fund, mu afrua një bamirë si pa njohur, më shikoj me keqardhje, u gërdit kur mi pa varret në trup, pështiu para këmbëve të veta dhe hapi derë në qelisë e ngushtë. Sa zilit qare që qënka, trupin të paska coptuar, tha i panjori dhe pasi mëndzori nga qelia vazhdoj rrugën e vetë. Vendosa që t'ja mohoj mikpritjen në qënjën time të ngurimit, dhe të mos lejoj në asë një qasë të ndryshoj vendimin. Unisa drejt Mekës që t'kërkoj ilaq për varet dhe t'ashuaj etjen me uj nga burimi zemzem. Shalova dhe venë, shqiponjave të dëshpëruar një përshëndetje u dërgova sa të bëja me dije se stërvinin e tyre kur nuk dhe të bëhem dhe pse që motja jo trupin ma kishte hargjuar dhe kishte thithur tëllër lëngun për ti. Më kaplua mendimet e erta, posa lash Damaskun larkë pas shpinë. Për një qasë mbi shkretë tjera një hije dhe diçka papritur filloj të pengoj rrezet e dielli të ledhatoj në rërën e nxehtë. Nuk ishte mjeku. As pluhur i rër i bartur nga era, për mbi shkretirë fluturonin tufa shkaba shtë radhitura në tri shtresa, thuaj se me vetë një qëllim që hija të jetë më rëndë. Kush e di? Val nga lodhja po e frikuar nga ju hije që plakos si shkretirën dhe veje o lëriti dhemshëm, mund kuros trupi, mund da mishi nga eshtrat, dëshiroja të vërtisja për çfarë do bie kisha ta usheja zbrastirën dhe heshtin shkretinore me britma të kota. Në largësi, u dëgjua një qeshje e zëshme, e cila në vetdijen time shtrezëzohej si thirrma shpresë. Ej, kushdo që të jesh, të mallkoj të më thuash çfarë është duke ndodhur dhe si ti shpëtoj kësaj hije trishtuese. Nga krakëllima asora dhe thirjet e mija shëndëroshin në ullërima që i ngjanin dënesjes. Po sa filloj të më lëshon të trupi, thua se mbihu nga pluhuri. Me doli për para një vashëre, me trup të zbuluar, pas një arnë bita. Si një kalor se e reshkur dhe e rritur mbi deve, kërceu dhe ullë me prejrin tim.
nga krakëllime asorave që në tri shtresa fëtëronin mbi shkretir, nuk mundesha të dëgjoja si që ka më thoshte. Për ngrohtësi në trupit të saj e ndjeja, dhe porosi që ai më dërgonte kujdes që më regjistroja në vetdije. Të gjithë damaret më mbushi me gjak dhe më riktheu forcën trupore. Më thuaj, cila je? Val, mos je udhërrëfyese që shpëton ata që humbin në shkretir duke treguar kahjen të vazhdojnë vetëm gënjimin? E pyeta, duke përkëdhelur kujdesshëm nga frika se të mos më braktiste ashtu papritur siç erdhi. Nuk dyshoja fare se ajo nuk më dëgjon, se zëri im nuk ishte asnjë domethënie për të. Ujkonj. Edhe kjo ishte një ujkonje e urritur që dëshiron të ngrihet me trupin tim, thoja në vetvete. Isha në sundimin e mëshirës së saj. Shpëtimtare të vetme e kisha. Në kohën e durë më erdhë që udhëtimin ta bëjmë bashkë të më shpëtojnë nga ajo hije e rëndë. U kthye nga unë. Me kote bindja, së shenje keqe dhe venta shalosh mbrapsht. Ma mbyll i gojën me puthje, dhe me ndektar që ma shron të shpirtin si laqë për ndish. Pasta ju qua, që ndrojnë videve në kam. Flok të sajtë shka për dredhura dhe të bartur nga era i njani flamurit. Trup shtatë selvi që i lëkunda i duke posi shtis. E mbaja që të mos rëzohej. Duart e mija shtrëngonin trupin e saj që të mos lakohet nga era. Pa pritur u bëra flamurtar, i cili me plot krenari shalon të devene vet në përshkretir. Po sa krakëllime në sorave, gëlltiti thellësia larg të shkretirës dhe hijen e tyre mbi shkretir e fshiu dielli, vasha kërceu nga deveja. Desha t'i them të mos më braktisë, kur ajo mori një grusht më rërë dhe ma holi më fëtyrë. Mu të rrua shikimi. Nuk pash se ku shkoja se cila ishte. Pak qas në më vonu tretë dhe qeshja sa e zëshme. Nuk isha uj që të pastroj sytë, në cilët lotët të shnëronin rërën në balë kërvishtëse. Im zotë, më ka pëlloj frika se do të më thahen sytë, se nuk do të kej mundësi më të ndjej kënaqësi në lotë derdhjes. Së shpejti hetova se dhe damarit më kishin ngelur pa gjak dhe trupi më ishte raskapitur. Ajo në për tërë trupin më kishte kafshuar duke thithur edhe atë pak lënd që më kishte lënd fatushja. Ashtu i verbur, vazhdova udhëtimin. Lutja dhe vend të më qonte drejt Mekës. Për tani i pikluar dhe i penduar pse braktisa qelin ku fatushja më mbante mënyrë që të më mbroj nga ujkonjat shkretinore që me zipritin të më kafshonin. Doshta dhe do të humbja. Dhe do të më mbrenin stërvinat shkretinore si kur të mos më takonin disa fëmi. Ja dhe një i verbur që është bërë robi grimasave të shpresave të kota, përtiti njërë nga ato dhe ndali dhe venë. Je nisur për në Mekë, kërkon që ti ikë shpeshë se jetësh duke kërkuar sëqarime, më pyet ti thuaj se nuk vërente që kisha halin e rërës në sy. Më ndihmoni të arri deri të burimi, zemzem, që ti laj sy dhe të më këthejt shikimi. Dodhen fëmi të mbarë, kapën dhe venë për kapistre, dhe unisën fejt Mekës. Do të vdisja nga pikëllimi që më kapiloj dhe mali për fatushën, si kur fëmijët të mos më lajmronin se në larkësi kanë filluar të duken kodrina që rathonin Mekën. Fuqin trupore më kthente të gurgullima imaginuar e burimit zemzem. Më në fund arritëm në cakun e ndëruar. Fëmijët më ndihmuan të zbres nga deveja dhe u gjenjëzova pranë burimit me ujtë të shenjtë. Lava sytë dhe qesha zëshëm nga gëzimi, kur sërish pash rrezet e diellit. U qova në këmbë dhe ashtu i raskapitur u nisa në për rrugët e Mekës. I lutja kalimtare të më tregonin rrugën për në Arafat. Kur arrita atje, fërkova fytyrën me zallin e shenjtë, që të më kthjellohej shikimi dhe të më mbylloheshin pjesëritjet e lëkurës. Atje takova fatushë, të shenjtërve u afronte ujë që të marrin avdes. Bante në duar një fanar, që ata pa pengesat të falë, deri në bel ishte culak. U sa deshe të thëritja, më kaploj një shtangje. Fatushja nuk i kishte gjinte bukura, të zjet me ne të tëre ja ledhatoja. Në vend të tyre, krarorinja kishte mbuluar një reje zezë.
nga thellësia e res më shikon të fëtyra ime. Fatushe, për shpërita me zëtë dhe ullet, që të mos i shqetsoj shenjtore të zëtë falëshin. Më shikoj dhëmshë. Në gjëllushja ime, së u bë shërbëtore atyre që shërbim duhet të ofrojnë. Ajo vëzqeshi. Shikoj drejt përëndimit ku, në puthje djeli dahi ka shkretira. Pastaj filloj të këndoj, i këndon të ninula anatës. Njësoj si dikur moti kër mua më mbulon të me trupin e vetë. Unë fillova të qaj, bebezat e syve më mbyte në thëllësin e lotëve. Pse braktisë që li, ku të ruaj o mbyllur dhe dashuria imi me të mbronte nga të gjithat të këqijat. Më pyeti Fatushja heshtërës, duku kujdesur të mos u pengon të shenjtëve që faleshim. Kru nuk e dija pse më lotë robëria dashurisë së saj, dhe ajo mos dije që ndronte të krenare në qënje time dhe më nxiste ta braktisja të vend. U largova. I vedishëm se Fatushja ishte mësuar mjeshtërinë, si të posedoj vetë vete, duke robëruar të tjertë.